Nëse në gazetën Kosova e sot mund të lexoni, pse Kosova mbetet vendi me kredit më të shtrenjta pavarësisht disa uljeve që kanë ndodhur kohën e fundit. Apo frikësohen vëllezërit Devolli e CO se herdo kurdo do të zbardhet e vërteta rreth pasurisë së tyre të dyshim e cila mund t'ju konfiskohet. Cilët politikan janë pronar të vërtetë të korporatës Pronto, cila është e vërtetë e ndarjes së qindra milionave që u zhvatën popullit të Kosovës me monopole e favorizime nga pushteti korruptuar. Cila është kompania me bazë në Anguilla që është parajsë fiskale, pjesë e një skeme pronësie që përfshin bizneset Devolli Group, Birapea e Z-Mobile. A janë mafio politikanët në fakt pronarët e vërtetë të korporatës monopoliste? Kush po e pengon opozitën të hap debat të rëndësishëm në kuvend? Pse po rezistojnë vetingut gjysori dhe prokurorali kosovar? Nesër dhe shtojca për të rinë OK Teens. Lexojë të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova sot.